بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فتفايا أراضس رث أجريمي تشت أبلغوة أجريمي ndaj fëmijëve apo a do të agjerojnë fëmijët. Allah i madhruar e ka definuar moshën, kohën, se kur fillon obligueshmëria ndaj fëmijut, e që është futja e tij në moshën madhore. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: رفع القلم عن ثلاث عن الصبي حتى يحتلم وعن النائم حتى يستيقظ وعن المجنون حتى يفيق. Lapsi nuk shënon, është ngritur, pra nuk shënon gjunahe as sevape për 3 persona. Nuk i shënon fëmijut derisa të hynë moshën madhore, e as ati që është fjetur derisa të zgjohet, dhe ati që është i çmendur derisa të vijë vetdia. E neve këtë na intereson fëmiu derisa të hynë moshën madhore. Nuk i shënohen as gjunahe e as sevape. Por pse nuk i shënohen gjunahe e sevape, kjo nuk do të thotë në asnjë mënyrë që ai mos të agjeroj, që ai mos të përgatitet me qenë pjesë e këtij ymmetit të madh sa shoqërie të madhe, me të gjitha obligimet që i obligohen. Ajo që vërteton këtë çka po them, është argumenti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku i urdhëron prindrit që të urdhërojnë fëmijët të falen namaz kur i kanë 7 vjeç, dhe të qortojnë ata nga pak nëse lojnë namazin kur t'i bojnë 10 vjeç. Muru avladakum bis salati wa hum abna'u 7 wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10. Urdhëroni të falin namaz. Pra thë fëmijut, që djali babës ose vajza e babës me fal namaz, ose nana. Kur i bën 7 vjet mëso, pra para 7 vjet do të mëso fëmijën me fal namaz. E kur ti bën 7 vjet ai duhet me ditë më fal, edhe duhet më fal. Por nuk është kusht më fal rregullisht. As nuk është kusht më fal krejt me rregullat plota. Çka do të thosë nga një nëse falet edhe pa abdes nuk bëhet nam, i vogël është ai. Le të hin qef namazi. Pra dohet me dhanë vullnet, kuraj, me inkuraju fëmijun, me nëzit që ai më falë. Kur i bën 7 vjetë, do të me qërtu ka pak nëse lën namazin. Kur i bën 10 vjetë, do të me qërtu ka pak. E 10 vjetë a jende nuk ka hinë moshën madhore. Mënyrë që kur vje mosha madhore, me qenë i pra pregaditur për namaz. Nëse është ke për namaz, për ngjajshme të është edhe për agjerim, për atë arsye edhe për agjerim do të ushtrohet dhe të para përgatitet fëmiju para se me hynë moshën madhore. Për atë arsye ka ardhur në gjurmë të sahabëve radhiyallahu anhum se ata i shtinin fëmijët e tyre të agjerojnë. Edhe kanë thonë, kur kanën fëmijët e raketuntit, i mashtroni me lotra, me mashtru me diçka. Për atë arsye është mirë nga ana psikologjike dhe pedagogjike që prindi përpas që me qenë shumë i kujdesshëm ndaj fëmijut, në veçanti në raporte me adhurime, me ibadete, si me namaz, në këtë rast me agjerim, por me përdor një psikologji me mashtru fëmijun, sepse psikologjia e fortë të largon atë që ka preokupohesh me te. Për shembull, ne pse shkojmë në përvdekje mi pa? Sepse ai mendja tina është e fokusuar te humbja e të afërmit vet. Dhe kur shkon ti, ja merr një pjesë të psikologjisë, ja angazhon një pjesë të psikologjisë. Ti angazhon pak, ai tjetëri pak dhe angazhoj njeriu. Dhe ai vetë shef se ka dal pak a shumë. Ka dal prej përqendrimit dhe fokusimit të tij në humbjen e të afërmit të tij.
dhe nin ma lehtë. E nin ma lehtë sepse nuk është i fokusuar me krejt psikologjin e tij në qatë bela, apo tragedi, apo humbje rastet familjes, ndonjë humbje antarët familjes që i ka ndodhur. Apo të smuti, nëse një njeri është i smut, dhe arrin me një mohabet fort me botë smutit. Mohabet fort me botë smutit, që ka thëtaj, ku ma më shërove, të se në zbane, por i angazho psikologjin e tina, ja letove dhe imt, të njëjtën gjallë për fëmi, kur arrok tonë të fëmiju, gjohini psikologji jo me shtagë, por me metoda, me fjallë të mira, me lujt me të me diqka, me angazhu me diqka, qofte me dalë me lujt në një lojë sportive, a nëpse ti e burë, dhe është fëmi vogël, ose me marë me qitë me shetit, me makina, me kërë me qua ndej, këndej, me angazhu me lojnë, hadi lujnë pak, jashtë në barë, në shpe, dalëm shetisëm, hadi blem diçka për iftar, hadi shkojmë atje, shkojmë ka, mi kalu ati në koha. Pra sahabë me mundësit e veta kanë përdorë këtë psikologji ndaj fëmijëve, me i mashtru fëmijët, me au hupat fokusimin, koncentrimin e tyre të ushqimi. Megjithatë, nëse fëmiju untohet shumë, nuk o qënë sëfer, është se ju mirën metë dhe për dënë mërzua, diçka të aprish, nuk ka problem. Se hajë se ka bërqë, por kujdestari familjes do të ashtrej fëmijun që të agjeroj. Edhe kështu kanë vepru musliman gjithmonë, kështu kanë vepru gjithmonë dhe ka qenë metoda më suksesshme që muslimant, rinia muslimanve, kur të hyrë më shërmadhore, as laf mas me badha, as më diskutuar se ata agjeroj apo mos të agjeroj. O kryja mesele, a i moti ka agjeru, a i ka bëdë të Ramazana ndoshta para se me hyje në moshën madhore.